Nivelin qendror s'ka ndru asgjë. Domethonë, e pash duke hy këtu, do kishin nis me furi, do portale, do media, do ndajnë rrugët me Vetëvendosje. E, andaj dashta me shtri si pyetje. Po garoni për me kthy me shit vulën e brendimit partisë juj, mi mshel fjalë që jeni patrice Vetëvendosjes, apo një strategji kadal kadale Mimoza Kusarit si tërheqje prej koalicion me Vetëvendosjen? Këto dy të parat po, e treta jo, se kjo nuk ka qenë, s'pari nuk ka qenë vendimi jonë, ka qenë vendimi i lëvizjes. Domethonë, lëvizja ka vendosë vetë që në këto zgjedhje do më shku vetë. Edhe na ka ofru mundësi neve që, domethonë, me i trajtu edhe kjo ma herët, nuk na ka bo, t'jemi të qartë, nuk e kemi këto si një lajm që kemi marrë tash para zgjedhjeve. Domethonë, nuk kanë qenë disa gjana definume, po ky diskutim është mbas përfundimit zgjedhjeve lokale të vitit 2021, për arsye të ndryshme. Mandej është ripërsërit, edhe mandej kemi bisedu për zgjedhjet nacionale të vitit 2025, edhe është ditë që në zgjedhje lokale kemi më shku individualisht. Vetë përveç nëse rasteve kur ka dakordim për mbështetjet kandidatëve në komunat veçanta.